Komisioni për veprimtaritë prodhuese, tregtinë dhe mjedisin i kthen për shqyrtim qeverisë projekt ligjin për disa ndryshime në ligjin për sektorin e energjisë elektrike. Projekt ligji parashikon të disa ndryshime ndër të cilat ishte dhe blerja energjisë elektrike nga korporata elektroenergjetike shqiptare. Drejtori i Entitetit Rregullator të Energjetikës Bujarne Pravishta, tha se shitja dhe blerja energjisë elektrike është hequr nga ligji prokurimeve publike, gjë që shkaktonte një vakum ligjor. Prandaj u vendos që të bëhej ky ndryshim. Ne Pravishta po i faktin se hartuesit e këtij projekt ligji nuk janë konsultuar me erën dhe se ky draft ka nevojë për thellim të mëtejshëm. Ne nuk na ka ardhur për mendim ky projekt ligj dhe ne jemi njohur vetëm dje dhe nuk kemi shprehur mendim lidhur me këtë projekt ligj. Deputetët e opozitës kanë vënë theksin tek mungesa e strategjisë dhe mungesa e konsultimit me grupet e interesit në hartimin e ligjeve, gjë që ka sjell ndryshime të tyre her pas here. Këto ndryshime të shpeshta të ligjeve që kanë bindje që vinë si rezultati mungesës parashikueshmërisë, por edhe mungesës strategjisë. Gjatë kohës që draftohen, konsultohen në rastin konkret me institucionin e zonit në Pravishta. Deputetët e Partisë Socialiste ngritën çështjen se problemet e konsumatorëve dhe me hartimin e këtij projekt ligji mbeten të pazgjidhura. Ata diskutuan se si mund të shmangen probleme që lindin nga faturimi jo i rregullt të energjisë elektrike, për të cilën ka patur shumë ankesa, ashtu dhe përzgjidhjen e problemeve teknike midis konsumatorëve dhe operatorit të shpërndarjes. Deputeti Beqa tha se po vazhdon vjedhja e konsumatorëve. Ky ligj në vlerësimin ton duhet kthyer dhe duhet bërë një vlerësim shumë më i plot. Me gjithë aktorët interesuar. Problemet midis konsumatorëve dhe rjetit të shpërndarjes i ka pohuar dhe deputeti i Partisë Demokratike Selami Xhepa, si dhe drejtori i ERE në Pravishta. Kush janë organet autorizuar, kush i zgjedh mënyrën, a kemi ne në fakt subjekte që kanë këtë lloj kapacitete aksi teknike? Kryetari i komisionit Jemin Gjana tha se drafti përveç se nuk është konsultuar me aktorët kryesor, nuk arrin të shmang konfliktet e interesave që lindin midis konsumatorëve dhe kompanisë së shpërndarjes. Por edhe vetë midis kompanive OST, OSSH dhe Çezit. Por nga OST-ja tek OSSH-ja, a ka një marrëdhënie të ndërsjellë? A ka marrëdhënie aty? Ka marrëdhënie aty. Nga prodhuesi tek operatori i sistemit transmetimit, a ka dhe aty marrëdhënie? Nëse bëhet fjalë që ne duhet të shmangim konflikt në interes, duhet të shmangim në të gjitha këto halka. Antarët e komisionit kanë rënë dakord në faktin që projekt ligji nuk është konsultuar me aktorët e interesuar dhe se kishte nevojë për përmirësime, prandaj u vendos që ai duhet të merret edhe një herë në shqyrtim nga hartuesit.